është kamioni 27 me radhë. Për mes tyre për bartet të ngjillit të cilin punëtorët e korporatës energjetike të Kosovës do të marrin si dhuratë. E shpërndarja tipë bëhet si pas moshës nga punëtorët me të vjetër deri te me të rinjtë. Shpërndarja të ngjillit për rreth 3600 punëtorë ka nisur këtë të martë e parashihet të vazhdoj për një muaj. Kemi fillu fillimisht me kohë, në ora 7 veç kemi fillu me bosh shpërndarjen e qimyrit. Kamiona ka të mjaftueshëm deri tash, janë të dalë mirë, rruga është e mirë për kamiona, kushtet janë të mira për me bëhet. E ata që vazhdojnë të punojnë, fillimisht duhet t'i kalojnë disa procedura për t'u pajisur me rreth 10 tonë të ngjill. Brenda ditës planifikohen të furnizohen rreth 120 kamion të tillë e që të gjithë kontrollohen për mbushjen e tyre. Ndalimi i furnizimit të punëtorëve të kekut me thëngjill në vitin 2018 ishte përjetuar rën nga ta që punojnë të rjetën e tyre në këto miniera. Kam bërë se vofë që kam dhënë punëtorë e qimet. Jam jam nolë, se mjam nolë bukër në tukë. Vendimi që punëtorë të marrin thëngjill si dhorat erdi për shkak të krizës energjetike. Ne kemi kërku maheret kur ishëm në këshilin grevest në takim me kryeministrin se të bëhet shpërndarja e thëngjillit për punëtorët e kekut falas. Me qëllim që edhe të evitohet kjo kriza energjetike, sepse 3600 familje po nxehen me thëngjill, atëherë normalisht që konsumi energjisë elektrike do të jetë shumë më i vogël. Kryesindikalisti Kekut Nexhat Llumnica thotë se kjo thëngjill që shpërndahet për punëtorët nuk do të ndikojë në prodhimin e energjisë elektrike. Nuk do të ketë pengesa për prodhimin e energjisë elektrike, nuk lidhet me nxjerrjen e thëngjillit për termocentralet. Një hall i tyre për këtë dimër u zgjedh, mirë po punëtorët e Kekut kanë një kërkesë. Ka mungesë punëtorëve në Kek, se do të prodhim të qimyrit, përshin edhe çfarë kushtesh, makinerit janë pak edhe të vjetrume, punëtorët dojnë, në këshëm lutë edhe qeverin, edhe bordën e Kekut, edhe menaxhmentin sa më shpejt me bo pranimin e punëtorëve të rinë Kek. Ka mungesë punëtorëve. Punëtorët shpresojnë që shpërndarja thëngjillit falas për ta të vazhdojë edhe në të ardhmen.